già teme. A tu berte già qua tu no. Ma già teme. Ma ciupè. Se me lo già qua ti. Ti che dove che non nasci? Pse? Curta quando. Ma hi già che te ne mi ha permesso di cocca ma che bello. Io già teme. Ma non che già tu te tari. Ma per fa conci. Ma tu. Ma tu già qua sei. E che non papi sa con papi. Che. Te scopim per fare che. E poi Να σου είχε πάει με σκόπι, με ζυγίρα, με το πούνε. Ε, πού έξω γαλλικένι, τε βερδάτα. Ε, τι πούνε γαλλικένι. Ε, τα λέμε σε τι είμαι στο κερί. Είμαι τρία ντουζέ πεζονί, τα ξού, βετεράνι. Ω, άντε γαλλικένι. Τι ρε πόνε φάξε, τούα τα λέξε. Θα μόσο μόσο τούα νιέ τρέξε. Ασός, ε, ρελαξός, ασός. Ε, ασός. Δόλοι με τέτοιμη γιαζί, τα ξέμινα όλα δύο του βετενάτες. Ας τούα, ω, πόσο Ça peut être un peu Comme le bion. Quel te louftos. Et louftos. Mais le bion est arrivé à la paix, mais vous d'ailleurs. Attends, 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 quoi, armée, quoi, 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 Γιατί είσαι βιγιλέντ μόι. Το τριτσούρτ παζέ. Πω βράπιν. Σε μου το δε με βράπα είδου τίξ με εξήν χιλόμετρα νόημος κάποια είχο. Τόλ. Σε τκέπι πυρημόντος του κάπε δεν πένω ντουτ. Ε, πότε είσαι βράπο ήρωνο. Και αφού είσαι βράπ του μόι. Από για σας κάνω τίβ. Ναι, σου μιλάς. Έχετε τίγου που τον απόγειο. Μπορεί νιά. Έρει τσού με τσούπατε. Έφυγε ο τραζόζινα τα. Ai, e scheti, haro fare se cui c'è roba, dai. Quando ti viene hai tutti ti giupe. Poi lì ne ha un città vita hai tutti. Perché faccio ni hai tutti. Hai tutti a mattina vrai, non si brida do sai tutti. E non capi mai. Ma futi me plan pa o su fitures. Ma che mi chiami tason? Con un clash che ti vite po tu che ne sem break. Eh, ma sì. Asso. E le Leoni ziu de che hanni. Poi Leoni. Ma fa mano te me merien me vete. Se sbella mo do ti esse de tim, cupton? Se na shinatën për shembull që botat nuk i bën kështu, se an ban të vënë alikeni, na ndjen na ke, ja, si maçoku. Po. Unë kam edhe lulbit që shikoj dhe natën. Ashtu. Ha, do vich në jemi mala. Apo si na vjen. E kupton ti? Edhe këtë se na pa ti brigada këtë sektorin këtë mbuloi unë. A ti po ishte është muri me vrimë kështu, kupton? Po, po. Më thotë tani mua, aman të vitë vështroj njëron. Ha, do të hangur ti tash vetëm ki kujdes. Mos më na zëra ide, mos e vrapite, kupton apo jo? Takor taloni. Poloni është. Po ta zesh me njëre kap. E nuk është fare. E mirë, erdha ta aty ushtaja kuptoni? Loni nuk i durua asja se dorë Loni. Një ta sigurat të çupën Loni me dorë. Një të ulori i tura jo. U gjapri! Po! Një të ngritur i biri botës me vrapë. Unë dhja nga ti i ke. Se lati se kuptan? Loni jam bitu nga liqeni. Kuptan pa ti u kujtuar mes liqeni kujtuar që zdinë dhe not mu dalaj. E kapi biri botës e beri. Po njëherë që mbeti maj pëmës nuk mende të në shurë më vriu. Se, e rjitim të ti mbus pëmës 3-4 ora, ta i maj pëmës. Pa që punë dhe shisi, kuptam po shikju që marri bukë me vete, se sa tira i pensione. Në këshu që pepo nuk edha për këtë sot, unë e për tjatër gje. Për qëfar erdhe më gjatë me? Unë e të flasë për njërëzimi. Se shumë më lojësin lartë dhe poshtë e thonë që qa është njërëzimi. E diti që shkru bota? Si e shkru. E diti? Jo, si. Bota në filim bëri gomarin. Zoti, përndia. E tha, u gomari, tha. E, i tha gomari. Ti tha, do t'i shërbesh njërëzimi, tha. Dhe të ro që 3-5 vjetë. Jo, tha gomari që duan, u tha. Ploti kam 10 vjetë. Gomari është api. Ja, ploti, thoi, gjevi, përndia. Ta, dy ti më bëri qeni. Ua qeni, tha, ti do bërë që ham, të roash njërëzim, tha. Do i shërbesh njërëzim, kuptan? Ti të ro që tha 25 vjetë. Që duan, tha qeni? Që do të ploti kam, tha 10 vjetë, tha ploti kam. Mirë, tha, ham, rria ty ti. Pas taj, beri majmunin, o majmun, tha. Ti të roq 15, tha. Kuptan? Do i desh ndek me dek, do e nglidis e shkalamaj, tha. Qafta? Po që do të majmunin 5 vjetë, ploti kam, tha. Asho, e me në fund fare, pas taj, beri njeri unë, zoti. O njeri, tha, ti të roq 35 vjetë edhe ti, tha. O, zoti, tha, po shumë pak për mua. Mirë pa ato 20 vjetë tila gomari, ato 10 vjetë tila qeni, edhe 5 vjetë tila majmunin, e tamam. I do, tha, Ta korti, tha, zoti, mbaj, tha, a qëro. Kështu që të qupe. Ashtu, a? Edhe njeri ju, 30 vjetë jeto si njeri. 20 vjetë pasaj martonet jeto si gomar. Kështu që të qupe. Pas taj kur ploket, nja 15 vjetë si qënë, kuptonti?
Kurse në fund fare si majmun 5 vjet ashtu e gledis kalamajt. Ma të më thonë se kuj unë sa moshe. A gronti në qëfar moshe hynë? A gronti sa tëme. Pa po e do si a gronti, jemi tokë. Me një ashtu jemi, aty përpilitemi. I martuar unë e martuar ti. Kështu që ashtu. Aty të 20 jemi, mo qako. Ore, ua, erëm ta. Hajë do kitë për ta se e lëndërë. Abas, abas. Ore, qa keni, qa keni të shkëndoni, pa po që për mua. E noni pra të mikun, gjo mua ti. Hajë, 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 hajë.